Tekniku i kontarës shqiptare Gianni De Biasi ka shpallur listën e lojtarëve të cilët do të jenë të gatshëm për dy sfidat e fundit eliminatore për Brazil 2014 me Zvicrën dhe Kipron në datat 11 dhe 15 tetor. 28 lojtarë kanë marrë ftesë paraprakisht nga tekniku i kontarës shqiptare, por katër prej tyre Lilaj, Vila, Osmani dhe Mea do të jenë në dispozicion vetëm për takimet e dytë në Kipro. Nuk mungojnë rësitë në listën e Gianni De Biasit, qoftë në drejtim të lojtarëve që thritën për herë të parë në një sfidë eliminatore, por edhe në lidhje me ata që janë lënë jashtë. Kështu emri i Loret Sadikut, që në mbrojtësit e Helsingborg, bie në sy në raport me gjithë lojtarët e tjerë, teksa mbrojtësi i Kosovars apo është pajisur me pasaportën shqiptare. Përfshihet gontare edhe Ermir Lenjani, mbrojtësi i Malit që po dallohet me St. Gallen në Zvicër, e që ishte grumbulluar në testin miqësor të para pakove kundër Armenisë, por që nuk u aktivizua. Rikthehen në përfaqësuese Bekim Balaj pas më shumë se një viti dhe Jahmir Hyka, që nuk ishte grumbulluar në takimet e fundit. Ndërkohë edhe te grupi lojtarëve që janë sakrifikuar për këto dy ndeshje nuk mungojnë befasit. Veç Armando Sadikut është lënë jashtë këtë herë edhe Edgar Çani, sulmuesi i Karpit, si dhe Ahmet Januza i Vorskles, ndërsa është konfirmuar në skuadra Gomë Mehmeti. Shkëlzen Gashi Gashopers është një tjetër sulmues në dispozicion të De Biasit. Një tjetër lojtar që nuk është pjesë e listës është edhe Debatik Curri që po kalon një moment të vështirë në Ukrainë, sikurse në listë nuk janë as Bakaj dhe Vangjeli. Sfida e parë me Zvicrën do të luhet të premte në mbrëmjen e Kemal Stafa.